vetën. Po rri. Jo, e ka nxjerr veten Rezata. Rezata vetë e ka nxjerr veten. Ti ke nxjerr vetë veten. A vjen me puth? A vjen me puth me mua? A vjen me puth me mua? A vjen me puth me mua? Çka më të bëne? Nuk i falet. Çka më të bëne? A po rraj? Jo sa çka ka ndodhur më Po pse s'ti bën ashtu? S'po mundona. Pse mbi të Rezona Radi. A the ke mos më kqyr? E hap ke vet këto. Kur të hap vet çka më të bën? Kur ta ka jo, jo, jo. Çka më të bën? Rozana Radi kishte më shumë. Zemër, sa më shumë mundohesh, me një po të thoshte jo, nuk dua se s'kam siklet. Unë jam goc, sa më shumë mundohesh, a se ka kop siklet kur e kemi Unë jam goc, edhe disa herë, unë i them një goce tjetër mos më shiko. Disa minutë, kur jemi këtu, kur jemi këtu, a ka kop siklet kur jemi këtu. Dëgjo mua këtu. Çem lame to. Disa herë, disa herë, goca gocë s'ka siklet me njëra tjetrën. Kur të thotë tjetra jo nuk dua, nuk dua dhe stop. Nuk dua dhe stop. Edhe ty ta respektosh. Me tendencë, me të kesh mu. Me tendencë, unë që të tri tani. Bash po i notë që të tri. Se vi që që shoh që ki po luj. Bash po që të tri, jo që po. Ku e dallove ti? Ore, ku e dallove ti? Jo, më vëlla, nuk Ku e dallove ti? Jo gjithmonë me termometra. Me termometra. Po rri ur tani. Të thot jo, jo. Energjinë jashtë e përcjellni si fake, si e vërtet. Krejt e përcjellni jashtë energjinë. Besom se përcjellni jashtë energjinë. Besom. Edhe që të shejë të bo, krejt e të po, që ki tendencë. Ki të po, jo që je vërteti. Të them gjatë vërteta. Jo, ki tendencë. Jo, ki tendencë. Jo, ki tendencë. Jo, ki tendencë. Jo, që ka... Jo, janë të gjitha të vërteta. Jo, jo, që, jo, jo, që kina i santi. Po, ki tendencë, ki tendencë, tash ti peshe që finale, po të më gjujtë na. Po, unë të pres, hajde, moje. Na keni lodh. Moje, shpi. E kupton që na keni lodh. Na keni lodh. Na keni lodh. Na keni lodh, okej, në rregull, moje. Del jashtë, po nëse të kem lodh. Jo, jo, të më tregosh ti derën mu. Po, a kem lodh, del jashtë. Po çfarë do? Jo, po lodh është, lodh, më tregosh ti mu. Po shpirt, kur të mendohesh me qit, një djalë kesh, e pa ftyrë. Ti më E vetë i bëni këto gjeste. Je ti ja gjatë gjithë kohës që mundohesh të qesësh gocat keq, po boll më zemër. Boll, jemi në 2025. 10 milion veta. A di që shohin jashtë, krejt çka po mundoni me bo, e shohin jashtë. O e shohin më vë, të vërtetën, janë mësuar me neve 3 muaj, na ka dalë fytyra, këtë di publiku çfarë jem. Kështu që kjo pjesë e jote që me tendencë, këtë di. Kur të vesh i vërtet, krejt e din. Kur të mundosh me rrejt, krejt e din. Çka me bo unë? Çka me bo zemër? Që deri pardje ke lozur e ke e ke e ke fol me ta. E kupton? Po. E kupton, edhe sot i thua ti kështu ti ashtu. Oj, shoku, kur ajo të thotë jam në siklet. Siklet, Rozana Radi siklet. Është në siklet. Rozana Radi siklet. A e kon aty mas pari? E ke parë ndonjëherë Rozana Radi? E ke parë prime. E ke parë ndonjëherë Rozana Radi dalë nuk ashtu dalë. Ai e kon po një mirë, një mirë. Po rri u. A e ke po, një minutë, një minutë. Po të thotë se kam siklet, se nuk e respektove, ti si djalë, se nuk e respektove. Ti si djalë. Jo, që ka një siklet. Nga e di ti tendencën, edhe tendencë pa tendencë, të thotë jo, jo, respektoje, respektoje një herë fjalën e një femre, respektoje. Jemi gjatë gjithë kohës të trajtu ty si karama. Respektoje një herë kur thotë ta jo, s'du. A e folëm primin? Se respektoj. Pse se respektoj? A e di pse se respektoj? Sepse nuk të intereson asgjë për jo, apo pyet mu. Ajo është. Apo pyet mu. Sepse ti nuk të intereson asgjë për femrat. Po ti ç'po do ti? Moje po ç'po do ti? Moje. More unë. Ani ti se respekton jo, burrin tënd. Jo,